51 subjekte janë gjobitur në 8 muajt e parë të vitit nga Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial, pasi gjatë inspektimeve të kryera janë konstatuar se nuk përmbushnin standardet e kërkuara. Fatura e gjobave ka shifrën e 17.3 milion lekve e një ndër fushat e monitoruara rezultojnë edhe karburantet. Sipas kontrolleve, disa nga subjektet tregtojnë karburant jashtë normave të lejuara, pasi janë gjetur në përbërje vlerat e larta të agjenteve të dëmshëm. Gjobës nuk i ka shpëtuar as Bankers Petroleum, pasi gjatë muajit gusht rezulton të jenë marrë dy masa ndaj saj. Ato kapin vlerën e 4.2 milion lekve dhe sipas Inspektoratit Shtetëror, shkak është bërë mosrespektimi i normave dhe kushteve teknike. Kjo kompani është konstatuar se ka vendosur në punë pajisje nën presion pa projekt teknik. Në rastet e tjera, pjesë e masave janë edhe nën punësit e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike për shkak se kanë shkelur rregullorën e shfrytëzimit teknik. Në të dhënat e publikuara bëhet me dije se në mbikëqyrjen e inspektoratit kanë qenë edhe pikat e tregtimit të gazit. Për parregullsi në këtë treg janë vendosur sanksione. Vetëm kësaj vere ngjarjet me shpërthime të bombulave kanë qenë të shumta, ku më i rëndi është rasti i Velipojës ku humbën jetën 3 familjarë.